Bëhen 5 vjet nga heqja e lapidarit në qendër të Preshevës. Me urdhërin e Ministrisë Serbe, në mëngjesin e 20 janarit të vitit 2013, lapidari u hoq nga forcat të mëdha të gjandarmerisë serbe në sytë e qytetarëve të komunës së Preshevës. Dhe pikërisht sot, në këtë datë të 20 janarit, në përkujtim të këtij lapidari, qytetarët e komunës së Preshevës dhe familjarët e dëshmorëve të UÇPMB-s dolën për të bërë homazhe dhe për të përkujtuar dëshmorët e kombit. Jemi mbledhëm këtu sot për përkujtim të 5 vjetorit që na kanë hekën këtë murin me emnat e dëshmorëve. Neve na kanë lënduë edhe dhimbja po na mbahet gjithë jetën. Lavdi për dëshmorët. Po ne kemi dalë sot këtu me i përkujtu për këtë pllakën e dëshmorëve të kombit, që e kanë murë që sa u bon ku 5 vjetë, e protestojmë edhe e lypmi me këthy ku a konë. Se dhe na imi njerës këti vejni, si mi ardhacak, edhe jo vetëm kjo, po e lypmi edhe komunën me bon si komunë, si në tjera vejnë, në tjera qytete, po herë thoi nishe kanë qu, në 8 muaj kanë pas me fol kryetarja, zavincja, kush me fol, nuk pe prenojnë këtu, ku është, po që të rven, apo prenojnë a një morë vendim që prenojnë në që të rven, të gjamija, të shpia kulturës, këta nuk kanë nimo as hiqë. Bravo i koftë, këtë në thëke Sotbëdhani këta fotelash, ti dliri krejt, ti zhduki, veç për fotel, jo vëroj, po. Po du me thonë që të të në dhe këtu, ku jonë ta qërë, na. Veç basi se e ka shqiptarë, po dhe u po betohë na që dhe u s'jom shqiptarë, pra, ma si ju, jo. Më falim shpreje, këtu dhejtë, po dhejti, veç me një shqiptarë, Shqiptaria zbohët, masi i kemi rapishmën vetë vetit, kemi rogë dë njënë synë, kemi lënë tokën e butë, shkojmë, hamë bukë thekënë në për Evropë, njerim, i nejmë batisejtë këtë për popullatë, me në krye me fotelash që thashtë këta, fotelash që thëjke Slobodani, se ose di shka më fotelash. Po. Një falemderit. Po sot jemi këtu në shënim të 5 vjetorit të rënimit lapidarit nga barbarizmi sërb, kështu që në këtë datë, në këtë ditë, jemi të indinjuar dhe kemi dalën spaku për të bë një homazh para vendit lapidarit, për dëshmorët e kombit. Sa i përket pyetjes tuaj për ndonjë ecuri për kthimin e lapidarit, nuk kemi asnjë përgjigje nga institucionet tona lokale. Shihet qartë se nga vetë ata që e vendosën lapidarin dhe e shpallosën plakën përkujtimore, sot nuk ndihen fare në vendin apo në reagimet e tyre. Kështu që unë apeloj të gjithë, lapidari duhet kthehet në vendin e vetë dhe institucionet tona kanë për obligim të kërkojnë kthimin e lapidarit, kompetencet e plota për të udhëheq një pushtet në komunën e Preshevës, për ndryshe nuk di për pse dalin, bojnë fushat dhe besa grinden me zveti kur shofin se nuk kanë pse
të ftojnë popullatën për të dalë në zgjedhje. Edhe një herë lavdi dëshmorëve, keni të drejtë me dorëheqjen time nga organizata e veteranëve të luftës, gati 2 vjet u bën se nuk bën organizime të tilla, nuk protestohet kundër padrejtësive. Me një fjalë, organizata është edhe ajo në shërbim të pushtetit. Mendon që është kapur nga politika? Është kapur nga politika, sidomos nga individ të cilët janë duke veprue ose duke qëndrue afër organizatës ose janë më tepër të involvum në politikë në pushtet se sa për të mbrojt vlerat e luftës. Kur është pyetur që çështja e organizimeve ose padrejtësive këto obligime i kanë edhe partitë politike e institucionet tona lokale, sepse nuk janë çështja e lapidarit, nuk është çështje vetë organizatës veteranëve të luftës, është e të gjithëve, të gjithë kanë përgjegjësi për të mbrojt vlerët e luftës, për të shënu datat, për të përkujtue, për të bëhë homazhe, sepse pikrisht këtu binë ndesh me fushatët e tyre, ku thirën vlerat kombëtare, vlerat e luftës, gjakun e dëshmorëve, flamurin e tjera, gjitha këto bën në fushata e kur vjen rasti, këta nuk shifën të gjallë para këtyre në kërkesave. Në mesin e nëntorit të vitit 2012, me iniciativën e shoqatës humanitare Lugina e Preshevës dhe komunës, është marrur vendimi që të vendoset lapidar në qendrën e Preshevës. Vendosja e lapidarit kishte për qëllim për kujtimin e të gjithë dëshmorëve të rënë në konfliktin e armatosur në mes okupatorëve serb dhe ushtrisë qlirimtare për Preshevë, Medveç dhe Bujanac. Si dhe në të njëjtën kohë, ishte një lloj kryengritje në vetvete për të shprehur moskënaqësinë e qytetarëve të Lukinës së Preshevës ndaj qeverisë serbe. Lavdi.